Mirë, ju kujdesin do ta bëni edhe prej të posalindurve dhe grave shtatzëna, filluan apo jo vizitat e para. Si do të vazhdojnë, si qaseni, paralajmërohen gratë ose familjet që do të vizitoni, si shkon procedura? Domthon, ky është një program tjetër parandalus, që kemi fillu si vjet domthon Prishtinë, është program ministria me UNICEF-in që bëjmë bashkë, por që realisht domthon Prishtina për shkak të mungesës së stafit nuk e ka bën mirë, po me ardhen time vitin e kaluar duke pas parasysh sa rëndësi ka, ne kemi fillu me plot vështërsi me qenë korrekt se kemi numër pak të stafit, kemi fillu dhe tash po mendojmë me blerë shërbimet, që përmes blerë shërbimit ne punojmë staf të ri, do bën që me kriju mundësinë për arsye se ky program kur kompletohet, do me parashit me bo 30.000 vizita në vetë. Do më 30.000 familje him, që i bjen ajo, me edhe vizita zotë pe 45 dhe 60 minuta, që i bjen ti kemë mundësi për mes tyre, që në një farforën këmë fillu me menu me qujtë si misionar shëndetsur, me dhonë edhe informata tjera që i përmendo me dhe maheret. Informata për ke qërbime që jep, jo vetëm se kemi pas kohët njeftë ushme, që 5 minuta me kushtu dhe informata tjera. Bot kjo analizë, bot mamografi, bot testi, bot kjo analizë, bot kjo analiza, te treshi, te katërshi, gjithë analizës që i bënë qytetë, se e përmendit ju shpesh qytetarët të këqyrë gjera tira, dhe manë edhe ne ndoshta të mos mund të nkun me angazhime, të mos donë informatat mjaftushme, ata s'kanë informatat mjaftushme për shërbimet dhe shpeshkojnë në sektorin privat që e dim pasaj është këgjaj i shtrejt për qepin e shumë qytetarëve. Dhe realisht dhe manë këto vizitat për 90.000, quen vizitat për grash 7 zona dhe për fimit 0-3 vjetë, parashijet që për këtë periullë më bo 7 vizita, që i bjen gruja 7 zonë, du të me bo 2 vizita, dhe fëmija 5-0 dhe në 3 vjetë 5 vizita. Vitën e parë bo në 3 vizita, vitën e 2 një vizita dhe vitën e 3 një vizita. Sëpare dhe më fillohet me gruja në 7 zonë, qëllimi këture vizita është që bo në 3 mujërën e parë ose 3 mujërën e 2, vizita e parë, me pregatit gruën për një proces të ri, i cili është, edhe pësë është proces fiziologik, është një proces që ndryshon qështja hormone, qështja për dhe faktikisht duhet me fillu me pregatit dhe trajnimi bëtë që pregatit dhe më bëtë dhe familjes. Me trajnimu dhe familjen që duhet një përkraje, ka një edhe morale, edhe psikologike, emocionale, për një grua që për ndryshon të manë në shtatanis, dhe një kosisht me pregatit pas taj grua edhe në vizita dytë bëtë, dikun mes mujtë dytë dhe mujtë, tre mujori dytë dhe tre mujori tretë, me qëllim që gruan me fillu me pregatit për lindjen, me pregatit qëfar ushqimi me hongër, se ma nuk është ushqimja, ushqimëria saj nuk është vetëm për vete, po është edhe për një trup tjetër, dhe e dyta dhe ma me fillu me pregatit aktivitet fizike. Këto aktivitet fizike kanë me ndihmu që ajo me pas ma të lehtë procesin e lindjes, me pregatit për gjithënjen, dhe me bindë që gjithënja është një proces shumë i rëndësishëm, që do duhet me insistu ajo me gjithënje mas lindjes fëmijut, dhe mos me hejtë dorë. Është gjiri, dhe ma i nënës është ushqimi maj shëndeshëm që e sot është i dokumentuar në aspektin shkencur, dhe pas taj fillon në bas lindjes, vitën e parë bëhen 3 vizita, vizita e parë bëhet dikun mbas ditës 3 të lindjes, me njëherë, prapë kjo proces që ka fillu për gjithë një tash bëhet më praktik, që shpesh gratë ose nënat e reja nuk kanë informata, fëmija nuk merë për ndonjë arsye, dhe kjo fillon nështë ta shumë në pifrikës që fëmija po humpesh, ose ato fillon me shumë artificiale, dhëtë me luftu, me pregadit që me luftu për me marë, pastaj pastrimi i fëmis, mënyra që së shpesh sot kanë ndryshuar jetë, dhe kemi pa, do më që në shumit, që në rasteve, nuk kemë antarë tjertë familje që me ndihmu si me bo një veprim, dhe sigurisht me ndihmu dhe partnerit, do më burin që me qenë një krah i djathë që thujnë në mani i grua gjatë kësaj periude, dhe një kosisht pastaj në edhe dy vizita tjera, dhe më të qenë mes mujtë 4-6, dhe e treta në vitën e parë, mes mujtë 11-12, pastaj fillohet me bo vizita më matë fëmija, peshe, tina, shvillimi ti psiko-fizik, pastaj vakcionimi, me tregu për vakcionim, roli që ka vakcionimi, gradualisht me pa të ndëgjuarit, pa amurit, me vrejt, për aqyse dhe disa smundje që jenë, dhe vanë sot këgjat për hapër, se autizmi, probleme tjera, vrejnë këtë mosh, dhe identifikimi problemeve tila shëndesore në moshën e ershme, qëla do që ufta jo, mundësia për intervenime shumë, sa ma herë që zbuluot është me e madhe. Plus shumë shpesh, si do mës të rastit e autizmit, familjet ndoshta të përfshirë nga emocionet, ose nuk dëshirojnë të apranojnë se fëmija nuk ka diçka në regull, mundohen edhe vetë vetën me gënjumës me pranu. Kur një ekspertu a thot, atëherë mund të filloj me një herë shumë ma herë të trajtime. Sigurisht do mës se është e vërteta e që do një se shpesh prindë nuk në pranojnë një gjendje ti, dhe kanë dëshirë mës me qenë e vërteta jo, dhe shpesh mundohen që vetë me bo metodet tjetar, dhe kjo
ekipet tona kanë me ju ndihmu vetëm që me sugjeru që me shku te mjeku adekuat, qoftë nuk shef mia, qoftë ka ndajmet, domthonë në organe tjera, me qoftë sa më shpejt intervenimet e hershme, domthonë rezultatet janë shumë më të mira dhe pastaj edhe një vizitë diku në vitin e dytë jetës dhe kur i bën 36 muaj dhe vizita e tretë, me çka kompletuohet domthonë fëmiu pastaj përgatitet me shku në zakonisht këtë periudhë në parashkollë, në çerdhe dhe parashkollor dhe kjo mendoj që ka me kontribuo domthonë që me rrit vetëdijen zhytare për një formë të jetës shëndetshme qysh prej fillimit të jetës.